Besimtarët katolikë kremtojnë sot fesën e Shëndot, një nga më të rëndësishmet për ta dhe që lidhet me kishën e Laçit të Kurbinit. Kjo fesë vjen pas përfundimit të 13 të martëve të Shëndot, ku mira besimtari drejtojnë kishës që mbajnë emrin e tij. Kjo kishë konsiderohet si vend i shenjtë që ka kryer dhe vazhdon të realizojë mrekulli për të gjithë besimtarët, pavarësisht besimit të tyre. Mbrëmja 12 qershorit është edhe më e veçantë pasi besimtarët e kalojnë atë në ambientet ku është vendosur kisha në Laç, duke u lutur, ndezur qirinj e të tjerë. Duhet theksuar se edhe gjatë viteve të diktaturës komuniste, kur besimi fetar ishte i ndaluar me ligj, ky shenjtor, por edhe kisha Laçi dedikuar atij, kishte shumë vizitorë sigurisht në fshetësi, por edhe pasi ajo u shem nga shteti i kohës. Pas rikthimit të lirisë së besimit, kjo kishë është ndër më të frekuentuarat nga besimtarët e të gjitha feve, por veçanërisht gjatë 13 të martëve dedikuar Shëndot. Për të përballuar fluksin e lartë edhe nga Shkodra në drejtim të Laçit, vjet në shërbim të besimtarëve një tren i posaçëm.